Edhe unë e po pavelon si shtosh, ka me respektu vendimin e kadrirës, që është ashe vigjen, su ku ka menuaj, edhe do ja respektoj vendimin, që është ka marrë që ashtu tjetë. Marcele, pritë këtë reagim të kadriot? A e pritë këtë reagim? Me thënë drejtë një dhe shumë, po... Se si ke mëndu që ka me e pritë këtë video? Okej, okay, normal nuk është gjahë mirë ta shikosh, po... Sa të zdje gjahë dhe hynë shumë dyshime në kokë. Në menime mundet me hynë shumë thellë edhe... është të drejta e ati për para që tash... Do më thënë, ma për para që sa të vazhdoj shumë ma shumë sene. Do më thënë për para se të lidhemi ma shumë bashkë, për me marrë që të vendim se sa dikur ma vonë. Se atë e ngellë që e vidje gjithmonë mendje dhe mundet me na ndiku edhe në të ardhë më neve, që ose kjo e konë në menime. Unë e së janë ndryshej mendimin asë kujna, unë vetëm... Ardi se ti që s'kam bërë gjohë, edhe jem shumë e sinqertë, që ose se besën, se besën, s'kam që të bëjë. Nuk është që më kanë besu shumë njëtë, po ndosë më ndohë bëjë. Edhe... Do të thotë... Kjo sa... O që s'keni bërë, ju besoj. Po prekje ka pasë. Do të thotë, përgjigja është pozitive për i dëtyve, do të kemi dorësem, nuk kemi nominim kokë në kokë. Dosme do të bëhet, po. E pranoni të dytë me bo dorësem? Po, pranoj dosme. Nëse ka me pas energjit keqë në dorësem, e dini që ndikon bugjetë dhe ndikon në reputacion të emisionit, sepse dorësem është kulmi se cilë sezon. E jo, jo, dorësem do të bëhet. Do të bëhet dorësem? Po. Edhe pse nuk do të keni kujo mas dorësmes? Pajtoni. Njejtë si ku që tha dhe me bardhin nuk do të kem kërgjo. Për i këti momenti, a tha? Baba Valon. Urdo. Mu thjesht, valla, mu thjesht më vjen i nauti. Sërës është e kom një i naut shumë keq, si me bardhin, si me Marcelën, që s'jon sinqert. Për puthje ju besoj. Që s'keni pas ma shumë ju besoj. Për prekje Marcelën e kom pa gjithë video. Unë ta njofë kry ty. Edhe mos gaba dhe njerë kër publikën që zbanë, me thonë që kebe për i natë. Që unë ja kom pa bardhit, që ta banë në krevet, hecë në krevet, u ju ka këthy, ty i nashët u ka në atë moment. Ajo ka qenë edhe pjesë i natë dhe pjesë momente. Në atë moment nashët për ty u kom pak interesante, për ty u kom interesante pëse ta ka këthy shpina, ta në konje kom të kesh, ke hyndër jargon, edhe prej këtë shirë. Në regu... Edhe kur ke dal jashtë, me busqeshje. Po për atë... Po sonë që si ti pja më njefë të që shkeshë, unë e gjithmonë. Marcel, vrejeti, unë e di se kur e kive që shu të keshme dhe kur me nesin tjetër, Marcel. Po, thjesht për publikën, mos thuj që e ke pas për i natë, se për i natë. Edhe, unë ta kam thënë që ka qenë edhe pjesë e natët, edhe pjesë... Në momenti që kur kina qënë në më fillim këto, unë se kam di që është këto, normal që jam afru me një person ofër. Mu thjesht në venin atë që ti thëtë s'ka pas prekje. S'ka pas prekje. Unë të kam thënë unë zve, putje dhe marrënje nuk ka pas kadre. A të besoj. Unë e ka thamë, pa 93 ditëve, qysh ko një utësesen, qysh kam shku.